ma shumë i përngjonte të famshme të lëndrim muhaxhirit për stilet e hoxhallarëve që sillen si repera dhe njerëz të showbizit më shumë se sot. Njerëz të fesë. Njoftojmë se ne, si kolegu, para prakisht para fillimit të seancës, banu përpjekje që të konsultohemi me të mbrojtorit ton, por nga të njëjti të hasëm në rezistent, do më thonë nuk dëshirojmë të konsultohemi. Nuk dëshirojmë të bashkë të një rejkull. Jemi në poshë që ka me gjykim që asë në një rejkull. Këna në hasëmë, a shëndrimi një? O kanë hasone, kemi qëndrimin e njëtë si në sonëcë në shqyrtimit filesor, sa i përket akt akuzës. Në gjykim, se i rëmë e kalu. Në regull. Në shkobre vlemë në mbretë, që ishë më të posa vërta, në së më kërku atë të të. Shkobre vlemë ishë më të më ndërë. Me vazhdu. Po, vazhdu. Mos të kishtë të qenë intervenimi i publikut dhe personave tjerë prezent në vendin e krimit, valën syllat mund të mos ishte sot prezent këto. Më ka thirë, më falë, a bën vesh pak qëtu. Flokët e gjota, mjekra e stilit islamik që ne e njohem gjuhën popullore si vahabi, apo mjekër pa mustache. Ma shumë i përngjonte, do shta një imazhi të famshme të lëndrim muhaxhirit. E kom vërejt që kanë ardhur disa goditje nga personat e tjerë, por nuk e kom identifiku dhe të... Ja, se e kom brojt ftyrën që mës të më lenë shenja. Goditjet kanë qenë disa o, pra dykun rrëth 20 sekunda mund të them se ka zgjati gjithë sulme. Ilire të rjek njëri nga persona, pra Ilir Mirena, e të rjek njëri nga personat duke kapër për dore. Pallona, keni pas në i postim për kitazin e profetin Muhammed dhe Isa? Po, kom pas, është atë ditë në fakt kanë qenë gjarja kryesore asaj dite. Në këtë frymë ka qenë edhe një kritik tjetër për maraklet e kerëve, pra, për stilet e hoxhallarëve që sillen si repera dhe njerëz të showbizit më shumë se sot. Njerëz të fesë, si njerëz të showbizit me video, me veturat shtrejta, pra si ta qojnë mallin e rap këngëtarëve amerikanë, e jo të prizve fetarë. A me ndoni se shakot në profet cilt njerëzit besimtarë të konsiderujnë shenjt, a me ndoni se edhe me profet është i lejuar shakoja? Mendimi jem për atë qështë nuk është shumë e nësishëm, me ligjet Kosovës nuk është i denushëm. Edhe me profet? Me ligjet e Kosovës nuk është i denushëm, mendimi jem muna me majtë për vetës.